Lidhjet ruse të kryematit, Spahiu zbardh skenarin dhe bën deklaratën e fortë. Përfshirja ish kryetares së LSI-s Monika Kryemati në financime dhe pagesa të dyshimta nga kompani ofshore të kontrolluara nga biznesmen rus të naftës, ka qenë tema e nxehtë e këtyre ditëve. Në një lidhje live, analisti Kreshnik Spahiu siguroi se burimi nga i cili kanë rrjedhur këto informacione është inteligjenca e huaj dhe shanset janë shumë të larta që të jetë shërbim inteligjent iranian. Moa Sati. Çdo kush duhet të kuptoj se në një histori ku bëhet fjalë për një kompani offshore, dy mund të jenë instrumentet e daljes së informacionit, organet proceduese pra prokurorit ose shërbimet inteligjente. Në këtë rast, organet proceduese nuk janë sepse nuk ka ardhur si informacion nga drejtësia, kështu që i bie të jenë shërbimet inteligjente. Megjithatë, nuk mund të jetë as FBI, por shërbimet atyre inteligjente amerikane ose Mossad. Po pse Mossad? Sepse vetë Kryemadhi ka thonë se mund të ishin ata kur reagoi pas akuzës. Tha Spahiu.